të botelve në nënshkrues, ta shoftoj kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Tahiri, që ta merr fjalën. Faleminderit, i nderuar i kryesues, të nderuar kolegë deputet, më falni një sekund. Para se me fol për kapelat, po e ngrisni çështje tjetër. Pra në këto momente për kurreshtje, vendosa me pa sa është duke transmetuar Radio Televizioni i Kosovës këtë seancë live dhe poshtë Radio Televizioni i Kosovës në këtë moment në programin qendror pas ka vendosur me transmetuar një konferencë të kryeministit Kurti për të mbijetuarit e dhunës seksuale. Ndërsa kuvendin e Kosovës, institucionin cilin e ka themelu kjo institucion, pas ka vendosur me qitë në RTK3. Pra, kjo s'ka ndodhë kur. Asniherë. Këto kapelat e levizjet vetë vendosje, dejonës, që janë Radio Televizionin e Kosovës, janë të e bokit krim. Kjo krim dhe kjo është një tendencë me mbyt zonin opozitar. Kjo është një tendencë me mbyt ata të cilët i denoncojnë krimet, ata të cilët arrinë me shpërfaq hipokrizin dhe kriminalitetin e këti kuvendit. Radio Televizioni Kosovës është institucion i themelum nga këj kuvend dhe nuk ka ndodhë asë një herë që në RTK-ni, në të njëjtën kohë apo në programin qendror të ketë diçka tjetër kur ka seancë në kuvendin e Kosovës. Pra të nderuar qytetar, të dashur deputet e opozites, duhet me pas qartë me qka po balavachuemi, me qka jemi du balavachu dhe me qka kemi u balavachu. Pra angazhimi me mbyt zonën opozitar, me mbyt kritikën se cilin do variant, së djena në tresh, nëse i lojmë qështu edhe pak, asë në tresh s'kemi me konë. Qështu janë duke vazhdu këta, që kjo gjendja në Kosovë, me mbyt se cilin zonë, me kërsnu se cilin që arrin me nëzirë një dëvërtet, një abozim të këti pushtetit. Me folë këtë kuvend, mi u folë këty në kapela, mos qëkur mi u folë deputetet levizet dhe vendosje. Për besë është e njëta. Këta kanë vendosë me konë kapela. Këta kanë vendosë me konë moshat dhe jonës. Këta kanë vendosë me konë instrumenta. Këta si vetë kërkush. Këty në ju kalëzojnë kur duhet me orë në seancë. Këty në ju kalëzojnë kur duhet me votu. Këty në ju kalëzojnë kur duhet me bërtit. Pra këta zdim për këta në shkret. Ju bim qof, ju bim qof, kapelave dhe jonësve që ju bim qof. Të ndëruar kolegë deputet, pra për mes këtyne kapelave të zeza, që në nëzirin pa dhe jona, shefja tyne, këta kanë vendosë me imbulu shumë krime. Po mujë me imbulu përkosisht, mirë po jo përjetësisht. Këta kanë vendosë që për mes këtyne kapelave me imbulu krimin në falin e borgjeve të ujtë, që shkën rrëth 20 milion euro. 11 të dokumentume edhe 9 të tjera të cilat janë në dokumentime siber. Këta ka vendosë që përmes qëtyne kapelave me mbulu krimin edhe në bukën e ushtrisë Kosovës. Këta kanë vendosë që përmes kapelave me mbulu krimin edhe në rezerva shtetrore, edhe në vaj e në mil ku na kanë vjedhë edhe në rezerva shtetrore. Të ndëruar kolegë deputet, në fundin e këti mandati, në rrethona normale, do duhe me ardhë edhe me na tregu këta cilat janë punë të tyne. Qa kam bo për 3 vite gjysë, por nuk kanë qka me prezentu. Nuk kanë qka mi u full qëtëtarët Kosovës. Edhe mas leti është me qitë këtë kapelin e zezë në kokë edhe me umshef. Po pak ditë munën me umshef. Shumë pak. Shumë pak. Sepse në shkurti kam ja u hek kapelin pëj koke. Në shkurti ka me nëzirë një situatë të re në vendin tonë. Kjo situatë është pa tolerueshme dhe tendenca tyne, angazhimi tyne, me mytë se cilin zo opozitar, se cilin zo kritik, me mytë se cilin person që nëzirë një abuzim tyne, nuk kemi me toleru. Pro halo ma eronë se krejt këto o sjelja e Radio Televizionit Kosovës në raport me këtë seancë edhe në raport me këto kritika. Të ndëruar kolegë deputet, gjatë kësoj periudhe edhe sona kanë betë, kemi më balaqu edhe me shumë situatat e tila, edhe me shumë angazhime tyne që nëse cilin variant kanë më mundu me nëllë angazhimin e opozites dhe angazhimin e gazetarve e shëshri civile. Por, menej që është shumë nënsëshme që mos dërzohemi, kemi një angazhim përbashk dhe të nëzirin pa krejt këto kriminalitet dhe krejt këto krime që kanë dodhë
gjatë kësoj periudhe. Këta s'kan ftyrë me ardhë, s'kan argumente më u balafaqu. Mesazha e Dejona Mihalit e nxjerrin pah mas miri kriminalitetin në vendin tonë. Të ndëruar kolegë deputet, po ja jap vish një shembull. Një hulumtim shkurt, ku Dejona Mihali i thot, fol me Ergysin se nuk bë me pas reduktime kur qysh këto dy ditë. Edhe isha shumë kurreshtar me po, kush e Ergysi? Kush e Ergysi që neve na bën të mundur me na furnizuar energji elektrike, mos më unol rryma në Kosovë. Edhe Ergysi doli të jetë ish drejtori i korporatës energjetike shqiptare në Shqipëri. Pra, imagjinoni një person jo zyrtar, i cili e ka në dorë sistemin tonë energjetik, do më thonë, vendosë edhe kur me ble rrymen, e kur me shit rrymen. Pra, edhe shit blerën energjisë elektrike, mos flasim punësimet, mos flasim një tenderet një burimor, që janë rrëth 105 milion euro për 2 vjetë, që i ka bo keko. Pra, edhe shit blerën energjisë elektrike, vendosë Dejona Mihali kur me ndodhë në Kosovë. Thët fol me Ergysin, me drejtorin e korporatës energjetike shqiptare në shtetin shqiptar. Pra ndorë të kujna e kena sistemin ton energjetik. Kush vendos këtë vendin ton kur mu ble rryma, kur mu nëllë rryma? Kush vendos në vendin ton kur mu lëshu rryma, kur mu nëllë rryma? Përbes është situate mjerushme. Na ka njerë kam përshtypjen kur po balafaqona me faktet të tila, nuk po e dim sakt se ku po jetojmë. Nuk po e dim sakt se kush po na udhëheq dhe nuk po e dim sakt se cilat janë këto ndërmorrjet në prapaskenë që ne nuk jemi të i po. Mas një hulumtimi del ty një zyrtari i tyre, pra si që është ai Nasser Hafizi që këta Nasser Hafizi janë krejt, del që i ka për një vit i ka qarkullu 400, rrëth 400 mjevë. Para këto deponume në banka, për një periud shkurtër, para të deponuara. Pro imagjino so Nasser Hafiza janë të cilët ne nuk i dim, të cilët i kanë bulu me kontrata një burimore, të cilët i kanë bulu me kontrata sekrete. So e so t'il kanë me dollë në tardhmen që kemi më balavachu me ta. Të ndëruar kolegë deputet, kriminaliteti fatkecisht doket të jetë për teji aso që po e shohim na. Edhe angazhimi i tyne me mbulu këtë kriminalitet, duke u munu me në nëllë zonën nëse cilin cep, është jashtë zakonisht i madhë. është ndorën tonë, me vendosë, a dojna me i toleru, me mytë zonin kapak-kapak, apo dojna me ngritë edhe me post një angazhim opozitor, zbashku me mediat, zbashku me shoqërinë civile, me gjithë për me nëllë kriminalitetin. Për me nëllë kriminalitetin në vendin tonë. Faleminderit.